Në median shqiptare ka ndërhyrje me para nga Spartak Njela plas bombën para lajmëron zhvillime të bujshme në politikën shqiptare. Avokati i njohur Spartak Njela ka komentuar vendimin Albin Kurtit për të refuzuar asociimin e komunave me shumicë serbe në Kosovë, ku angritja e personaliteti shqiptar në Ballkanin Perëndimor është pikërisht tani, kurse asociimi i komunave serbe është një kaltroje e Serbisë për Kosovën, shkruan Njela. Avokati në analizën e tij shton disa pyetje të rëndësishme lidhur me zhvillimet politike që kanë ndodhur dhe që pritet të ndodhin. Ja dhe postimi i Njelës. Albin Kurti refuzon asociimin e komunave me shumicë serbe në Kosovë. Bravo i qoftë. Asociimi i komunave me shumicë serbe në Kosovë është një turp historik. Kurti me këtë hap po tregon se nuk ka asnjë nostalgji për pushtuesit serb të territoreve shqiptare dhe nuk po ka më leadershipin politik të Prishtinës, individ të deprimuar nga Beogradi. Koha e ngritjes së personalitetit shqiptar në Ballkanin Perëndimor është pikërisht tani, kurse asociimi i komunave serbe është një kaltroje i Serbisë për Kosovën. Pikërisht në funksion të kësaj, ja pyetjet që mund të ngrihen në këtë kohë. A është e përgatitur qeveria Kurti që ato që deklaron në funksion të bashkimit kombëtar ti arsyetoj juridikisht me marrëveshjen juridike të drejtë për drejtë midis Kosovës dhe Shqipërisë? Kjo mbetet për të parë. Po leadershipi politik i Shqipërisë, a është i gatshëm për të filluar spitulimin e marrëveshjeve esenciale Shqipëri-Kosovë? A e di Prishtina dhe Tirana që marrëveshja politike Shqipëri-Kosovë duhet të jetë fillimisht si marrëveshja ndërshtetërore në formimin e Bashkimit Evropian? E di Tirana dhe Prishtina që një marrëveshje tillë është preludi për të kaluar nga Bashkimi Shqiptar në Bashkimin Evropian? E kuptojnë leadershipët politik në Tiranë dhe në Prishtinë se një marrëveshje e këtij karakteri është imitim juridik i marrëveshjes për Bashkimin Evropian e cila kërkon referendum? E kuptojnë leadershipët politik në Tiranë dhe në Prishtinë se një marrëveshje e këtij karakteri është imitim juridik i marrëveshjes për Bashkimin Evropian e cila kërkon referendum, por që ne mund ta bëjmë paraprakisht në vendimet e dy parlamenteve? E di elita politike në Shqipëri, Kosovë që politika amerikane që e konsideron Serbinë si një shtet që ka humbur në luftë? A do të dalë dot politika shqiptare nga kompleksi Beograd-Moskë për shitjen e interesit kombëtar? A e di politika shqiptare që në median shqiptare në Shqipëri dhe Kosovë ka ndërhyrje me para nga Moskva, Beogradi dhe Athina? Dhe këta individ i ka të provuar me emra tani politika amerikane, a do tjetë i aftë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama për të dalë nga gravitacioni rrezikshëm anti-shqiptar Paris-Beograd? A e kupton dot politika e lartë e të dy shteteve shqiptare në Ballkanin Perëndimor që kjo ekzistencë dy shtetërore shqiptare Shqipëri-Kosovë në Ballkanin Perëndimor është juridikisht e barabartë me ekzistencën e dy shteteve gjermane pas luftës së dytë botërore, por me ndryshim thelbësor që Kosovën nuk e ka formuar si shtet Rusia, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës? A e di politika e lartë shqiptare që alianca tepër speciale Shqipëri-Amerikë-Kosovë është personalitet tepër i spikatur i Shqipërisë në rafsh botëror? Këto janë pyetjet që ngre kjo kohë përpara dhe kundrejt leadershipëve politik të dy shteteve shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Janë vetë historia e përditshme dhe sigurisht që urrehen gjithë frikë nga Beogradi politik aktual. Në fakt, këto pyetje e kanë përgjigjen brenda tyre, prandaj nuk ka nevojë të zgjatemi dhe gjithçka sigurisht do të vi edhe të plazmohet si përgjigje nga historia që po ecën në favor të shqiptarve.